Jamëzënësit e klasa virtuale e zhjushme dinarikës, shkollën e infrashëri dhe po praktikoj ushtrimit e dhënasit e tyre shpje nga zhjusha. Letë fillojmë. Ushtrimi nëmër 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ushtrimi nëmër 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ushtrimi nëmër 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ushtrimi nëmër 4. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ushtrimi nëmër 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ushtrimi nëmër 6. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ushtrimi nëmër 7. 1, 2, 3, 4, 5. Këto ishin gjitha ushtrimet, mirupafshim.